ndërsa moti në pranverën ngrohet është koha ideale për shëtitje. Në shkretë të tjera e këndesë Minqin të provincës Gansu, një grupo vullnetarësh nga gjysë Kina po e mirëpresin pranverën duke mbjellë pemë. Nga shkretë të tjera e gjerë tek pyetje urbane, nga thjeshtë regjistrimi I pranverës me fotografi tek mbjelljet pranverore, mbjellja e pemëve po bëhet një zgjedhje e re për gjithnjë e më shumë deri në këtë stinë. Në vijim janë shifrat që dëshmojnë për kushtimi e popullit kinez për shtimi dhe mbrojtje e gjelbërimit. Deri më sot, sipërfaqja e përgjithshme PR në Kinë ka arritur në 3.614 miliardë mu, afërsisht 241 milion hektarë, me rreth 142.6 miliardë pemë në të gjithë vendin, mesatarisht rreth 100 pemë polonjeri. Në 5 vjetët e fundit, 529 milion mu, afërsisht 36 milion hektarë tokë është gjelbëruar. Shkalla e mbullimit me pyje ka arritur mbi 25%, duke kontribuar për rreth 1/4 e sipërfaqes së gjelbër të shtuar rishtezi në botë. Pas këtyre shifrave, mbresë lënëse qëndron një mikrokosmos I gjallë I pjesëmarrjes kombëtare në ndërtimin ekologjik. Ndërtimi I një mjedisi të bukur ekologjik nuk është përgjegjësi vetëm e një njeriu, por e secilit prej nesh. Por 14 vjet rresht, presidenti kinez Xi Jinping ka marrë pjesë personalisht në aktivitetet vullnetare të mbjelljes së pemëve. Ai ka theksuar që pyllëzimi është një detyrë e rëndësishme për ndërtimin e një Kine të bukur, dhe I ka inkurajuar të gjithë të marrin pjesë aktive në mbjelljen e pemëve. Programi kombëtar vullnetar I mbjelljes së pemëve në Kinë është por projekti ekologjik më I madh, më jetëgjatë dhe me pjesëmarrje më të gjerë në botë. Sot entuziazmi publik për gjelbërimin vazhdon të rritet. Mënyrat e pjesëmarrjes po zgjerohen vazhdimisht. 3071 baza internet plus mbjellje kombëtare vullnetare e pemëve janë krijuar në mbar Kinën. 62.000 aktivitete vullnetare të mbjelljes së pemëve organizohen çdo vit. Mezi presë të mbjellë vetë një pemë, po ju a keni mbjellë ndonjëherë pemë? Ma thoni historinë tuaj te komentet.